Pyetjen e parë Londrimit i kisha thonë edhe këta e din vetë, po s'pja qes shtashti. Po do m'ja qitë shtashti, ja? Po, lëda, hajde. Pse e ke përkra një lojtë Klodit kur e ke ditë pi fillimit se Po e ke nuk thonë. të të pëlqy? Po ja ke bo Po tash unë e pesë e pe, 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 pe. Pse po folti për ta? Zedi. E po shqyre ti, se unë nuk kom përkra lojt kurkuj. Kjo Kesh është të fol. fakt. Që e kom lujt avokatin kaj here të e mbrojt ato, këto, po, është fakt. Po, për A, këto... a je dakord se për hatër tinve shumë e senet nuk i ki fol, hajde për hatër. E për hatër njerëzit edhe kanë hup jetën, karrierën, edhe jashtë, Po, Fakt o është, fjala. Fakt është. Si kom jap menimet që ta më në shiko menu, po i kom jap menimet në bazë të raportit edhe ma but edhe ma... Sa herë do me ta thonë nuk i të Okej, në rregull, faleminderit. Hykin, Përsëritja është më madje, por është dhe baba i mërzisë. Do me thonë, baba i dijes është nona e mërzisë. A e mojnë? Jo. Nona e dijes, po baba i mërzisë. E pse pja ka faqen të ndrimi? Një me ludes, pse Se po dhe me marrë me të mirë, apo tu të shikoj O, se e tu është... di, se që që ka me buki, që manën men, se unë ludën e kom studiu shumë. Po. Tash ludo, Po. e Po, din fol për që jam vete. finale. Po normal. Edhe ky, qa që është drejt, që më zanë me ndaj moment kur jam shumë happy dhe lumtur, ma bëm pa ka. Nëse ti e fitot çmimin, unë Jep. kam një produkt, që mune me investu në bash. Që mune Edhe jam me marrë bo qatë fare. bum. Plus, Met Galën e ki tekne. Fashion Week në Paris në Mars e ki të Po. edhe shka ban kë? E ki kanë, edhe unë Blok japi, ludën. Blok ludën, edhe se. Blok ludën. Jo, Po pse? nëse krejtve ja bëj blok, çdo ty s'ta bëj. Ja, valla, kur ludo Ty të maj sikur, a ki pa i kontakti që maj se kur si dihet. Valla i paret, ludo, kush të fiton, Ja, ti inshallah, tu na e bo shaharin. buka. Sa është... Po Unë ju jem të dy. bo dy tosta sa Hykin mja një prish. pyetje Se Hykin. puna e bukës, sa të ka ra tensioni. Tensionin e kisha pa pasur. Pyetjen Hykit. A ban Hykit shtash ata në finale? Kur dosh, Kafe tha mos pe. Hykit pyetjen shtash në finale, hajde në finale. Ja më kesh, ama. Hupa. Kuptova më doli se çfarë pash, nuk thash pa ndonjë gjë. Jo. Jo që u ndjeve keq, se kuptova hiç unë. Jo, kesh të nejt, tu e pi cigaren me ty, edhe dul dilli, edhe thash, veç kom, edhe e kom lënë, thash, oh, edhe e kom shu kryt mas. Kur e kom shu kryt, mu ka do kryt trupi, më Yes, dul, yes, yes. pi, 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 të shul tension. oh, Haj gar, ka gar, Se tensioni ulët të erëson. Qëre. po, Edhe s'man. po, po, tha, tul, tu ka ullë. Por me kuptu pse kena arrit, por ne me këtë, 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 Pastaj këto rekorda. Ty Gerta dhe e ki problem me qu, Me qa? me qu tha e ki problem. Me qut? Po, Si me qut? tensionin. Se mu Oj, ka Për herë ullë, të parë njetë. se mu ka ullë. Betohem zot. A s'e kuptova Por me fare kuptu se se çfarë e kena arrit Se mora këtë vesh qut. këtë rekord, duhet me Do me kuptu thënë se edhe kë, kë, kena, Mu kena ka ngri, paguqme. do të me ngri. Me ngre. Me ngrit. Me të gjithë ngri. kanë hequr. Me Po të ngri. kena hekë të gjithë, se të për me kuptu se pse, thash, e kena fitu këtë edicion, e kena bo kaq Interesant. interesant, ose shumica këtu kanë hekë shumë. Kena hek, o lëdë, pa mi pa varrat mu knejt. Që i ka hup 10 kila, kjo kështu ndonë. Vallaj ma shumë se 10 i Unë kom s'kam hup. hup asgjë. Ti s'ki hupa, ma, ti ki. Mos thuj edhe Kile Lëdë, ka boll, sa unë për dush. shembull, përveç se, qërë këtu përveç se hup kila, ti edhe një pjesë trunit e dëmton. Jo, në fillim kam humbur, Rëndësi pastaj ka të mora. dalim mendjerisht, Po, bravo. Mendërisht. mendërisht mirë, Po dhe ti psiqikisht këtu rrezikon. se këtu rrezikon Bravo. psiqikisht. Unë këtë e kam ruajtur, jam balansuar. Psiqikisht vërtet. këtu rrezikon. Edhe jam Unë e super di qetë. sa, s'po bën me fol, po vjet me psikologa ka pas. Si, E unë ku dola me babën e mamin jashtë, e kuptova se alo jam në rregull. Rosh me nerat në Beson? fazën, muj me hi fill në lojë, në real world. Po dhe po, dalësh që jo. edhe mos të jesh tamam. Oh my Po, god. çka kujtove ti? Jo, në ka një kontroll shtu për qefe kisha bu. Jo, jo. A po, po shama, po, se ka hup killa djali edhe ka hek, s'ma im s'ma Vallaj. hek. Por ne kemi check-upin total të spitali amerikan. E kemi dhurat. Një me, du të mi hi një kontroll. E kemi dhurat. Unë ku shkoj të spitali amerikan, ata kanë më thonë, ti na smunve neve, ma mirë mos hate. Ti qitë pyetje. Jo, ty... ty ta bojnë që shte e kim smu Albin e na e ki pru 5 herë, 5 herë gjatë sezonit të. Hunda ime është tharë. Alloj, t'lo, t'lo. A keni një spray nazale? Ama dhe na ftofun në qaj bllokum, Jo, është- zoni, fyti, hun. Unë dhe mesin. Ku po ke që kanë fytyrën? o? Jo, më atje ku ke kushtrimi mi u do. Imagjino, kisha Lebe. vesh taka, kështu që që vesha ato. Kushtrimi, a ki pa kushtrimi, vlla. Sa i hishëm kushtrimi? Ajo është Ish pjell, ish lig. Qëre, nëse ishin ka, veç qëre që të sen. Nëse ishim dalë në femnat edhe mu këthy që ashtu që shu deke kushtenim kjetë kishë thonë, ku me ti që ka bon ftyrë, a e pesa bukur u deke. Ja, mashallah i Po, koft. veç që ka flejt, të më thonë ashtu edhe pa. O vëlla, U qetëso. ndryshe, Unë e di qëmi. pse kushtrimi është ashtu, Një që so la po sa qenë- brek. Ja, më një që po qenë me ty jam se për me njerë që të sohet mërë, ha ndryshe, që të O, sohet do. lyet, mjekrën, Dhe që ha ndryshe, po i Ta she, kam mas, di këshillën tate dhe aty. mas pari, Gjumi fytyra bukurit. dhe shpirtit zbukurohet kur i Gjumi shen njerëz të bukurit se imi afër, njerëz kush e të di se dashtun. si është bërë. Kur i Përmbush, përqaf, more, u kur përmbushësh, je i kompletu, më vlla. Se ki mikrofonin aty të thonë kujdes, kujdes, ku të bjenë Po, shumë. teket me shku në mal, me hongëra, me pija, me buna. Po më në mal në restaurant, kështu, me pija, me hongëra, në i sens, di pse mund lidh mali. Shkon, je në kerr, je në kerr, shant, shahet, Shant. ta bën kërkush kujdes mikrofonin. as. Sfëri, Full catch për na e kanë. Më kanë uvozuar. Fol keq për Nikon. E qep menimin tamam që shmenon për Nikon. po të ka dhe tosti. A që da marrë? Klod, para finales të senit i bon, më që ditë. Hajde Klod bre që të keshëm pa, Klod. Ha? Forza Ludo! Ej, të lutem, bëj atë kërcimin. Kapuçin, Bëj atë Ludo. kërcimin, se ke dhe video. Rregulloja kapuçin. Ke dhe video, Ludo, atë. Ua, e fortë t'ja bëj me shishe. Po pra. Mos e prek fytyrën. Mos e prekni moj fytyrën, moj, mos e Merre, ka kur prekni. një, ma këtë se kom pas. Si me kon ekstazi. Habim. Na, ku të kam afër ty. Jem ku të kam afër ty. Ore, ne do hymë në rikonjicion total. Ke parasysh kur futet makina dhe i rikonjicion total? Edhe neve. Nice. Me qik dhjata, Lundrin. Jo pak po më duket. Kjo i shkon të më kallë. Djeg e djeg. Po de, Tutto cancerogeno quello. po thua. Già cancerogeno është vetë ajo buka. Po. Për dy copa s'e kem Produkti qyrë. më. Pse po thua? Toksik. Ajo buka? Unë i ngra dy feta Am ka marrë malli me hongër. gjeme keqe. Ka marrë malli me hongër një tost aty. Auror. Tost Kam banjën te. Jo, më i pesë pjata Ka janë. bre emrin ai. Po jo, shpe ku kemi ngrënë, kemi ngrënë ato të gatshme, darkën e. Që edhe emrin ato vlla se ja ju kom harru. O, vlla, çfarë tosta. Me përshut. Oh, e kam bo dhe ata si për kërkesë. Po. Edhe pse shumë më që si jam kanë. Qa është nesër? E premte, a? Ajte. Qysh mëre? Apo. Sot e mërkur. Na, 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 na. O vlloj ma bëna dikën më na bo thojt, bre të lutna. As nuk t'jau ka pru. O vlla, Si ka qenë këta që na po pesë javë. thojt o vlla. Ti për keq që Kur dalim jashtë. Si? Hajde, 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 si. Po se erdhët kur ishim brenda ne që kishim më shumë nevojë? No. Jashtë për i nati po një vetë. S'fles, do ndolq. Normal. Nuk folis, po s'është që po të Po, po pikërisht. Është ndryshe zemër. Si. E, po pra, po, Jo, jo, e, e di unë apo, tash. Sa që jena në finale tash. Dal që po Në finale. Po të paktën na kishin sjell ca Dal tip që sa po i do me gjithin thonë, vet, sa për dal që prime. po do me thonë, nëse kishin dashtë do të kishin mujt. Qa? Unë mendoj që jashtë në rriqimet shumë. Dal që po menon, edhe nëse kishin dashtë kishin mujt. Nëse kishin dasht, kishin mujt ata me ardh këtu, mujt. Jo, e kuptoj, po, tani e kuptova, bro. A është i njëjta gjë me flokët? Keshi. Po tjetër Po gjë. në mas. Ti nuk del në prime kështu. Po dhe. Po, flokët i bëj Flokët, vet, po, make-upi. si bëj vet. Dallojnë. Flokët e make-upin unë e bëj vet. Edhe ti e bën vet, edhe ti e Po bën. ajo dallon në prime. Sa e bukur je bërë. Kur E- se ne Inshallah, dalim shoh kështu. në video, pra, Nuk me ja bëjmë gishtat e kështu mia. gjithkohës. Inshallah i shoh, pra. Barsi Dhe cong. bashkë cong. Ore, Ky është munku. Kush ja ka bo herën e fundit, Kaltrina? Si. Para një muaj. A mo të merë, vëlla, të merë. E shof nga sa më janë. Bëj thonj njëherë 10 ditë. Të bësh thonj njëherë 3 muaj. Më shku në cyre? Njëherë e kam bërë. Dy herë, o, po s'ke qenë ti, ta. Njëherë 3 muaj, oh my god. Qare. Pastaj i ha, pastaj i ha. Si mos i ha? O, zot jem. Që për të ndrimit stilin, kërja krevatin. Po tani letër që të hapem këtu, shma më që. Ba, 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 ba. Këtë futbolli e pa. A ba, e pim më këtë çajin? U, apple juice. E kjo e kujt është? Së di. Ah, thash si ishte. E bukur kjo kanuqa. Me të të këmë po thotë. Edhe mua më pëlqeu shumë, se është e fortë. Prandaj desh më theu dhëmbin. Ah, prit, ta mundem? Po. Prandaj desh më theu dhëmbin. Le kanu... O, Se, zot, e ke parasysh ato- kjo- Po ato kanuqet dikarta. Po. Kujt dhëmbi ato? Hajde pak. Po, se të ndriçoj një gjë. Hajde, mu këta këtu shkoj thash. drejt dukë, se Ja, të ditën e takë. Aty ku ishe ti të ndriçoj mu këtu poshtë një gjë të dhëmbi. Ja, ja. Ishte ta që del. Sa frikë kam këto zbardhusit e dhëmbëve, si të bëj. Ato, po të kapi në një nerv në kështu. Po lëre atë, unë po them sa e dëmton dhëmbin. Normal që dëmton, Se kam bërë si për kur, smalto. kur vetëm për këtë arsye. Tosti, bio. O zot. Të shkoj te dentisti do t'i them i bën do dhëmbët Një fiks korona. si që kam. Po fiks, fiks si që kam. O zot, mua s'më shkojnë fare këto gjëra. Se? Po është e gjërë ajo. Është e gjërë si i kuron. Si femër. Feminuqa. Fiks atë lloj kuror kam vendosur te video që bëra për ditëlindje unë. Cilën video? Bëra një video. Është, ka qenë një në TikTok që thoshte someone is telling you the clock is ticking. Yeah, jo, tell them I'm the bomb. Ah. Edhe i kisha me syze, me kështu me, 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 me peshqir, me robdishan. Edhe Ah, hoqa të kështu syzet e më ka dhanë video. kurorën. Shumë e bukur. Ka vajt virali? Hmm? Ka vajt Po, virali? oj, me duhet. 600.000 views më duket ajo. Po videot thash, më, më kanë ecë, nuk e di pse. Gjithmonë më ecin foto. Po më ecin vetëm video duke ngrënë. Të giuro. Shumë. Kur ha, kur faccio così, la pasta, musica. Ato më ecin shumë. E sa duke kërcy kështu, po ato duke ngrënë më shumë. Do të thotë që ha bukur. No, dai, mos Dhe gjë, mbaj, mbaj mend, tosta. mbaj mend në kur ishim për dram kam pas Aurelën në kurs. Edhe kur kishim prova që bënim provat e shfaqjes, që kishim provimin, Aurela merrte para lule diellin. Edhe ke pasur se i kishim me dy, me dy grupe. Edhe po aq lezetshëm i hante, nga nga mënyra se si hante sa u bëm hanim fara. Vetëm nga mënyra se si hante ajo, na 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 bënin gizili. Si i Shumë hante? lezet. I hante lezetshëm, më shumë. Po, jo më nuk e di se imitoj dot. Lezetshëm shumë, domethënë siç i hapte, siç shijonte. Amparo, U bëm gjithë pastaj me fara. Haraxhin. Prandaj them edhe ti. Varet se si e ha Po, gjë. e ha kështu, tamam kështu si, asë më, tipo, kur pra. isha ma tipo, ma haragosta e kapja kështu, oh, E, po. Që, Stil është dhe ai. Të hash me stil. Me duar. Unë unë qatë here. Po kur Pasha bëja zotin. ca video, ca Më ka ndodhur shoqëria shpesh. ose ca komente. Po pse bën video kështu duke ngrënë, duke e, shoh unë njëjtat persona kur i shoh duke bërë të njëjtën gjë pastaj. Capito? Po, këtë e ke Unë kur veja në plazh, ri- unë gjithmonë me kapele, nuk rri asnjëherë pa kapele. Sempre così, sempre sempre kashte, çfarë do. E ky ishte në vite kur kam ardhur në Shqipëri. 5 vjet para. Gocat, pse rri me kapele, pse kapele, pse kapele, pse kapele, pas jemi të gjitha me kapele, të njëjtat, në plazh ishin të gjitha njësoj o vlla. Të tëra me këto stile, këzi, cowboy, kashte. Dolce, dolce trendsetter. Pse, pse, pse? Komente, capito? Perché, perché, pse ngele me kapele, ngele me kapele. Tje, mbasi viti, shapka. Maroj Ludvo. Ha, para 5 vite shumë pak, vetëm në i gru kështu. Jo, pak veta. Vitin tjetër, të tëra. Në plazh, tëra njësoj, copy paste. Kishin dalë këtë l'anno scorso Emilio Pucci. Tëra, o vlla. Koke këmë Emilio Pucci, të koke këmë plazh, tëra gocat njësoj. 10 veta mund t'ishin në shallën, veshën njësoj. Këto kapelet kështu. E, ato janë të bukra. Shumë. Ato janë të bukra. Si ka majtë dhe njërë në ato? Ato janë të bukura, janë komode, janë ashtu. Ludo, ashtu e bëre video ti? Si buri gru që s'di ka të është sen. Unë kam shprej për qëtë nite. Se ka dhënë hapësirë, të është të mojtë raportin që Të lutem kontrolloje mikrofonin. Kështu fillohet Ludo për lojë. Raportin që të unë e moj. Jo, tash njët, a, jo, dhe që ka ndodhë të na? Unë jam tash i dashrum njëtën, e kjo ka raport që të me. Jo, valla, unë pa ta gëzu që pi simpatis pa të më kalu më pelqen. Se ku si kjo konë të pështu fjalla pelqen pi goje. Edhe... Je ka i pelqen? Nuk ka pelqen, kjo simpati. Tash ku dalmi pi bikut këtë Kosova pelqen na mes veti. Hej, hajde pelqimet. Në fakt, Jo, ja tash edhe... Krye fjala te bigu ka që pëlqimi. Hashtag pëlqim. Ja, ja, tash edhe ku të kur urzohen çiftet, atë a pranon të pëlqeheni. Ta pëlqeni njëri tjetrin. Në të mirë dhe në të keq. Në hapësirë dhe jo dhe në jo hapësirë. Po para menduam. Me shëlloj të këqyrë që ludo pra. Unë në diskotekë me të këshirë, ja, Allah, kur Oj, oj, njët, njët fjale dy. Po, m'je duk si asi boli që shkon diskotekë dhe veç këshirë. Po, dje, bo, shpirti këtu në në shuo, vlo. Jo, ti i shkret ish duke vujti, qënë të syt, ja bënde kështu. Të folë me vetë, më thash të të bëjnë me me ti. Ja, me ke... Është gjë që gjithë. Po. Unë jam ko shumë down, dje. Me diki keqë aty kushtrimi, sa super ka nga tonë, janë një orë i dhamë shumë. Po, dikur lodhëm. Po. Dikur lodhëm. Ulëm. Imagjino, ulëm Do të thotë që je plakur, Ludo. Jo, i zemër, po na njerëz jena. Ja, pra unë s'u ula asnjëherë. Kam bërty gjithë kohës. Edhe atë shka po na gabim, ti ki fajet, se piva birra nxehta, edhe me një ham trullau. Unë e fajet. Po ti e qele. Po ta qele aty se doje me e pirë. E, po, që kjo. Si, si, si. Shokët edhe jasha hajnë edhe jasha shele. Unë mund të të qeli 10, po s'është thënë që të 10 duhet i pish. Unë e kam nxjerrë ujin e zibrëm. Ti po, jam knaq. Knaq. Ti, ti, qëre, përse o ka nga tara është në top, të së një është. Amo, kesh lodhën e. Jo, edhe drita të të vëllosin. Po edhe vapa, Po edhe i prej, i prej. Radiacioni, si kjava, Po. Mund të kemi marrë në... Kun të teste... Të lëtë zhurur, po pse? Jo, më ne na kanë bërë kështu. Na kanë Se ishin blu, të kuqe. So, 3 muaj më mbyll me këto. Ah, okej. Unë kur shkoj në qendër tregtare, ose kur futem te Uni Euro, këto që shesin elektrodomestiqi, më kap një kokë, damllaja, s'di as t'i jap makinës për të kthyer në shtëpi. Imagjino këtu brenda. Quelle sono radiazioni. Jam futur kështu më këtu sikur rrudha për zotin e madh. Nuk po pres dalë të më hapet prapë fytyra. Me zi po pret. Amo jo do të shumë mirë në video. Jo dy aty ku jo kam pa të sfidën pasha zotin. Ne nuk është se dukemi në video, ne dukemi dhe kënaqemi shumë. Unë unë shoh veten nëpër video, nëpër kur dalin nëpër prime. Jam kështu. Seriozisht? Ku jam dukur na shumë, po çfarë thua? Prime unë po flas edhe atë sfidën jo, ku kene bë me. Prime po më ka pëlqyer. Edhe në sfidën ku kene bë. 2 3 gjëra që kam parë më ka pëlqyer. Por se është në energjia ranë, çmimi është shumë i ranë kur të jenë Big Brother, su kryo se jeni 100 ditë, 60, unë 60 ditë non-stop aktiv, është, nuk është në seni kallaj shumë. Nashta duket kallaj. Është sakrificë, raga. Që është sakrificë, më? Mbyllur, 3 muaj. Edhe plus 24, 7 kamera. Jo, unë pra të se vrasë mundin se jam... Mund të të zhvishesh... Edhe unë ti hyjke interesant se jam mirë me kamerat, për shembull sikur Labi do do se edhe Alba se rrëshin Kur s'jam marrë, kur s'jam drejtu kamerës me fol. Kur? Jo, po. Mama, per te Mirë, ajo është tjetër gjë. Te e përshëndet ma, me na mo të s'fol me kamera si Nika. Tjetër gjë, ashtu kam thënë dhe unë në i gjë në për të. Tani unë s'do tregoj gjërat po them me ndejt, me ndejt me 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 fol me kamerën siç bënin ato në gjithë drejt E ja keni një mëre, kjo do që të më shku në ushtri? Qysh, po mëre? Nuk e lë pa vajt këtu, po duhet të pyes si ku me funksionuar këtu. Unë i thash pse Jo vetë të dje futem në kohë të ushtari. gjatë, të bëj të paktën një muaj kurso, Jo, diçka s'bën tillë. do tash. Po si, një vit? Komandantin. Çfarë li, ai, që çfarë li? Jo, po ka më kurse ditore. Amici, Është akademi shpirt, ka akademi policore, ka akademi ka ushtarake. diventau militare. Ushtarake akademi. Është Me vite, me provime, me norma, me të gjitha. Nuk është kështu, një muaj. Lungo. Unë do ta bëj pak këtu, pak atje, pak këtu, nuk mundem ta bëj aty. Jo, Këtu është s'bëhet. për aq kohë sa Akademi. do ketë edhe kurse. Bilese, di si është ajo akademi? Jo, s'ka kur. Se e di pse e mbaj mend, sepse na erdhi një gocë këtë vit për të konkurruar për Miss Shqipëria, erdhi nga Akademia Ushtarake, edhe ato rrini biles në konvikt. Me thënë vetëm fundjavën kishin të lirë. Rrinin se gjithë të mbledhur aty. Edhe nuk e lanë me ardhë. Si a dha lejen. E, a ishte kështu e bukur? Shumë e mirë. Nga Peshkopia, më duket se ishte. E, pa guarda te. Yll, yll, Çfarë do me qa thënë? trupi, qa... Shumë e mirë. Nuk e lanë. Me ardhë. Është akademia është. Hyki, Urdhra. ki durua gjysën finale, bravo të qoftë, respekt. Pi kur 20 lojtar kanë hikë të nashtë. Vazhdo ta kesh. 18. Gjithmonë edhe me ty. Çare. Sa 20 lojtar kanë dalë tani? 18. S'ke qare. S'ke qare. S'ke qare në Shqip. ë, S'ke çare pa më pas. jo, ë, 18. s'ke shans, i themi. ne. 18 lojtar kanë dalë, kanë hiqë të mrena, po? 18 kanë dalë, po. Unë, unë jam 100% i sigurt, se shtash kanë shtojnë meritojnë më konë shtu. Përveç se do më thonë këtu kanë ardhur tash shumë herë me thonë këtu kanë ardhur një muj. S'mush me thonë ala, po po tham edhe Edi kish meritu ta kish lut lojën që që ish dasht. Ka qenë do të super lojtar. Të gjithë e kemi merituar. S'tjerë, Pa ja, të mësoj një që një muj, jena hi për dy të muj, o zotëri. fal zemër. Je O s'po, bo bajat, jo, je do shta me bo kallzu bajat. 18 janë dalë para juve, oj loçk. O, losh, Ti- kanë dol ata u këry. Jo, tu fol mbaru punë. sa kanë dalë hygin e pyta, jo ti. Ti ki ardhë që dy javë. E, një muj, më fal, një muj e gjysë. Mi që edhe pak edhe... Mirë, mos e smërziten Po vjen ato të keq, me kush gjithë dy respektin javët sa një ju muaj, du jo. shumë, edhe respektoj pak, ju ka hup një farë myti për finale juve dyja. Se, Kush jeni- po të thot? se keni atë Po ofenzivitetin. ju e keni siguru finale, po ju ka hup. Ju ka S'po hup, më pëlqen A, shkesat. një farë... Se ful sa ne çka s'jam. A ditë pse, se ty, të, të ju përcjell javën e kaluar, një konë shumë ma aktiv Po që... më kanë më më kop ç'a më fol me ty, që po fol për Benitën e për Klodin. Jo, jo, më gjë... Për finalisti Ah, duhet më konë kreativ. Bravo, Aurora! Ç'a më kop me ty? Ç'a më Kreativ, kop? gjojo. Me komentu Gjoje, gjëra e Benitës edhe I am Klodit, ready, perfekt. I am ready. Po Po çfarë red? Jo, jo, që si ka e kupton, do me thonë edhe Ludo lo, Edhe prej Luan e lojes Benitës që vet, thot kjo edhe të- thot Jo, ta jo. gjoj ti bën diçka që unë me të kap të loja Fali, jote. unë tash jam të luajt Se lojën ky e nuk bën- Lionës. Ky nuk ka kapacitet E, të bëjë jo, diçka jo, unë jam të luajt lojën e Që kjo Lionës. është- No, no, Ludo, unë shumë unë jam- mirë kuptova. Besa, Jo, jo, unë jam... Dej të ka bëni diçka. Sepse, po, Unë jam ignorante. edhe Ludo, ky s'është tu pas me qa më marrë, se ky me bo diçka vetë s'din, edhe kur bojmë na, du të Hajde më lane kap ky. Ludon, shkari të po jo kreativ. Po jo kjo do të ta bëj. Kreativ. A di çfarë bjen? Po, po, Gjë e re. po, Kriju. Të krijosh Me kriju diçka. diçka. shkari të po jo, po, hajde. Çfarë po bëhet këtu? Po. Ë, Një gjë e re për ditë. Po, unë... Përveç se të flitet për njëjtin muhabet, për të njëjtat E, po persona, këta, e njëjta kjo- dinamikë. O, po të për çfarë? Amo, ju duhet me mu- Pyete, pyete, Po, pyete të- Ludo. po, të Për krejt, A, më po, fal, dhe. Po, po, më fal. të Kjo gjithë. për Po, po, krejt, amo se do ky që- non stop do që, unë jam të lut- unë tash ti kam drejt- Kem kriju diçka që më marr ky me A ta. më toj që, unë kam drejt që tash ti me lut rolin e Elionës, këta më mu gjujt mu, unë më mbrojt. A kam drejt? E po ti ki qef. Këta du më mu gjujt mu, unë më mbrojt. Ti ki qef më të gju po harrue. Er, Eliona ka pas një rol shumë të fort. E ka bërë gjithmonë veten. Po. Tash të unë po kam qenë me pas qatë rol që t'javë. Qa do me Po, po, mbrojt kuptoj vetë? qa- Gjumi, shka doni, qysh keni qenë? Po Po, sa, duhet o, të e, po, gjejmë edhe një për përqind. Mirë se vini. S'është Është Olba që e ka që i ka dhënë hapësirë kë e, burri martu me tri çika. Çika, po. Që i ka lënë Olbës hapësirë për më shkruaj Olba për Po. Jo veç hapësirë, zemër, Ka jam i bo dhe Alba, po premtime, flasim tani. jam bo dhe E, po premtime, tani e kemi. jam bo dhe premtime me bicikletë në Gjenevë. Gjenev, po. Vazhdoni. Mund të përdorim Benitën për këtë? E, Unë do me thonë që kam imazhin e kriju më lutë me Albën. I mos i bas si Alba, e tha. Ne në ato ja thash dhe unë, a dore mallin e Albës, Benitës. Pse, pse i tha mos u bë si Olba? Çka po ky si Olba? Heja e keni një ma të fortën pram. A të mos? E, Që në fillim i ka thonë kjo Benitës Shke bre të ndërë Edit, që ka- Edit. Edit, po. A Veç jam i martu. Ja, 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 unë e di çka kam thonë. Qa tha bre Benita? E, Toni ka ardhë këto, tha Ludo, tha mas shumë t'jam nervozu me ty, thash pse? Unë se njef shatorin as 2-3 ditë, tha, ti di se unë kam pas raport mirë me Benitën, ti ki thonë, ma mirë Edit me nejt me Benitën, sa me Ja, Binën. ja, Benita ha Benita tha tjetër Benita gjë. tha- Hajde, pa fal, a po formi drejt a shtremt? Jo drejt. Po folim, Qa tha Benita? sinqerisht, sinqerisht. Benita nuk i ke thonë, Nuk e të e, do ma bash mirë me burri Editin se me mirë, po Tonin, Më fal, apo i ke thonë më ma fal, mirë me mu. edhe ne apo ju tham. Unë, Benita i tha. unë di që kam thonë, Kjo ishte bomba që paruan të Benita Oj, për finale. Ludo nuk je i livdushëm, Ludo. oj zemër, edhe me pas thonë e kisha Po, rri, thonë, moj, po rri, su konë rri. që ashtu. Po mos rreni pra. Qa ashtu? Ti s'ke as pikë interesi për asnjë femre këtu. Që ashtu? Është e kotë që mund të ta fusin qa ashtu? këto në- Toni, Muhabet. Toni, Po, jo, po, tash Toni e- ke mërzit shumë. Po, dhe- Pa duket ai o vlla. se To, Toni, Duket o vlla që- Toni, Toni, me të vërtet ka pas shumë pëlqim Benitën. Benita lujki lojën me mi baj natin Klodit. E, Toni Vujki. Toni u ka një njeri shumë emocionu me femna. Sidomos me Benitën. Pa emocionu me femna, Toni do e kemi një vetë si djalë që i pëlq, e, që si play, diçka ka dash, që shtu pa thonë Po, diçka. po. Ah, si. A i kujtohet? Po, Diçka po, ka po. dash më E, po me kriju diçka E ka- tre, e ka bërë a me do mua, një ma. mësu? Po me mua pse Që në fillim fare, mor ty vetë. edhe e mora këtu i thash, zemra vogël i thash, me mua jo. Merë, ka, bëj qa dush, po me mua jo. Ja, ja, ka zu rrugën. Jo në kuptimin që, po, erdhi një moment, ja kam tregu më punën e qepës. A do një Që ka merrni të që shumë shkrijohet rapa, në shqipë, një dinamike? Qepa. Pse vlo Po. nuk pyet një pyetje, e si mas përgjigjet gjithësit jap, mundi ma njëftu karakterin. Sa rrini të thonë, ki thonë, s'ka thonë, ka thonë, ai ki thonë, s'ki thonë. Jo, Ludo, Ludo, unë po du. Mua cent prej fillimit me ty, po ti nuk përgjigj. Për çdo lojtar, për çdo lojtar në një karakter. Veç pyetje, pyetje, pyetje. O Ludo, E, fol, hajde, a ka Asanela mund- pyetën. Ludo, a ka mundësi me na bë ty pyetje? Po, Edhe na mund të përgjigj, hajde. hajde. Shkruaj, shkruaj. A do një pyetje? Po. Okej, Auror. Ma, ama seriozisht, ha? Seriozisht. E, Na e pyetje pjesën, pjesën e A mund lënd, të pi pak? pjesën e lëndrimit, pje, ama fol për zemrës, ha? Hajde. Amo drejt. Pjesën Okej, o burr. edhe sakt. Pjesën e lëndrimit, tut, amo të të pestat kam i pyeta. Thuj të vërtetën. Pjesën e lëndrimit që u ke afru lëndrimit, a o kon pjesë strategjie, a pjesë ma shumë energjie, a pjesë të ka pëlqy nashta pi jashtë se on shumë djalosh, a pjesë e, loje, apo pjesë Po lëre ta kthej ajo përgjigjen ja vure Apo- A, B, C, D. Zurot, ma bëje mu këtë pyetje s'di, asa me ty. Apo- Bravo. Aq Apo- variante i the. Okej, pjesë strategjie, pjesë pjesë pëlqimi, a pjesë energjia, a pjesë pozitivitetit, a pjesë loja, a pjesë Big Brother, shka çfarë pjesë e kon? Pjesë energjie. Pjesë energjie, okej. E bën edhe pet me një pyetje? Shka të ndihmon kjo?